u luni lutem. Pas të tjave, shuri në salën e gjyqët, vetë edhe kësa herë përmes video lidhjes. Ta e në radhës për rësurin e qërstjes nda Hashim Thaqet, Kadri Veselit, Jakub Krasnicit e Regep Selimit. Si edhe në sëndësat para avokatët e ishë presidentit Hashim Thaqet, Gregory Keho, ka adresuar kritika në drejtim të zyrës e prokurorit të specializuar lidhur me vënesë në nëzjerje në materialeve. Unë ju drejtojmë zotri gjykatës që ata nuk e kanë zbatuar urdhërin tuaj. Qëndrimi që ata kanë është shqetsuës dhe endë nuk kemi një përgjigje pse ka vënesa në nëzjerin e materialeve dhe me siguri ne nuk dimë se kemi në horizont. Ka endë materiale për të nëzjerë 30 dit para gjykimit, do të flasim edhe për ato gjatë ditës. Bazuar në parashtrimet e djeshme të zëpësës, pyetja është pse pëndodhë. Nuk marim përgjigje. Marim një përgjigje disi agresive ndaj pyetje suaj inderuar gjykatës. Ndërka që avokati Kadri Veselit Ben Emerson kritikoj prokurorin që nuk po adërgon emrat e dëshmitarve. Ky kujtoj një deklarat të klientit të ti. Zotri Kadri Veseli ka dhenë mesajt të fort, të qartë për të gjithë, që të gjithë duhet të bashkëpunojnë me dhomët e specializuara, se askusht nuk duhet të mendoj se mëzbashpunimi është një kauz që të ndimon të akuzuarit, a i mëtej ka kërkuar specifikisht të theksej këtë pjesë të deklaratës që e ka bërë në momentin e arrestimit të ti dhe në seancën e parë. Ndënë se s'ka do të endë për fillimin e gjukimit, kjo kërkoj nga gjukata që procesi mës të zgjasë më shumë se dy vjetë, një vit për argumentet e prokuroris e një vit për ato të mbrojtjes.